E çka ka thënë zoja Beku Marush? Aran, ti e kthy kesh me majt mirë me gifterat që janë muslimanë me majt mirë, prandaj nuk flet ti për fenë, po unë jam i sinqertë. Po, po, unë s'foli për kërë fe, se me thonë drejtën e Zotit, e kam kalu do gjona në jetë, e kam këpa do gjona në jetë, sa më ka, jam ftoh shumë me. Po ne keq sa kam ta bëj një pyetje ty si fetar i madh. Jo, jo, prit ta shpjegoj unë, Bibla. Jo, për Zotin do me ta bëj një pyetje ty. Jo, Bibla dhe Kurani flasin për luftën e tretë botërore, Aran, prandaj them. Po Arush, ma kthe një përgjigje të lutem, ti më thuj pa fe. Po se dush, po në sekond. A je katolik ti? Apo musliman, nëse se ma fiksove me fe, prap s'du mu përzi se respektoj çdo fe. Jo, se nuk gjujnë, ki frikë se nuk gjujnë. A ban, o bir, a ban me shku vllai me motrën? Po ç'lidhje ka more njerëz dalin mes njerëz budallej ka pas ton jetën more. Po më përgjigj more vlla me fe a ban a s'ban. Jo. Po fëmijët e Adamit e Evës me ka dreqin kanë shku. Qe ku del ky tash. Kallzo pak. E kam nalën e shnash me këta. Po ç'do me thonë ti pra? Ç'do me thonë? Me ka kanë shku pra fëmijët e Adamit e Evës, ata janë kanë dy njerëz, kanë po katër qera, ka diun çka kanë bo, dy djem e dy vajza. Me ka kanë bo seks që ta faqezi, një njerëz të Zotit. Po ka, ka kena pas me dalun e ti mos me pa bo të shkruaj. Po je majmun. Jena majmuna, ti në qasën pak më shumë majmuni, do në pak më pak, po më më le, u parë Zotin, mos më fut, më më fut në ca gjëna. Ti na kena ardhë prej majmunit thu ti. Po të betohem bile bile, e kam pas pak dyshim se na prej vim prej majmunit deri si të kam njoft ty. Tani s'kam dyshim ma hiç. Po mirë më se gjithmonë ti je komunist Aran, gjithmonë komunizmi. Po komunist Aran, komunist Aran. O njerëz, o njerëz, gjithmonë komunistat kanë thënë E, e ma, unë e maj mend jam kon klas parë, o njerëz, jam kon klas parë. Kur te shkolla na mësoshin, na thoshin, e kena pas në biologji, e kena pas që thoshin prejardhjen për njeriu e ka prej majmuni. Kjo ka qenë politika e Enver Hoxhës. Politika e Enver Hoxhës ka qenë që me jau mësu njerëzve që na e kena prejardhjen prej majmuni sepse Enver Hoxha ka qenë kundra fesë. Edhe e Po një Arush, unë nuk jam kundra fesë, respektoj e pasha familjen me ton shpirt çdo fe, çdo besim fetar e respektoj. Ama va shumë sene nuk kam bindjen edhe më duken, besoj në një Zot vetëm mbinatyrshëm, po jeni të rregullat që shkruan njeri. Që më thotë mu mos bak shumë, bak shumë, paguj taksat. E më di ti se në një fragment shumë të rëndësishëm të Biblës e ke paguj taksa, paguj. Shumë ky Zot që më thotë mu paguj taksa, mu ton lek shteti. Jepja Cezarit ato që është Cezarit. Po ton lek ja jep Cezarit unë? Aroni është e vërtetë se është më i zgjuar se unë për sa i përket TikTokut o njerëz. Për sa i përket TikTokut, ama për sa i përket jetës në përgjithësi Aroni nuk i ka as 2% me vet mia, 2%. Amo, për sa i përket TikTokut, është fushë e tij e specializume. Domethënë është i specializum tash 20 e... Sa vjet je në TikTok, Aron? 36 vjet. E kom primen, sa vjet je në TikTok, Aron? 37 pak a shumë. O njerëz, sa vjet ka TikToku si ka dalë, vlla, se nuk e maj mend. 36 vjet në TikTok do të rusha. Si 6 vjet more. Jo më jo, më ka më shumë. Po një 7 8 gati i bën unë. 8 vjet, 8 vjet, po. Do më thonë, Aroni është i specializum për TikTokun. Ama po jemi shkollu më vë. Për TikTok kam studiu. Kam po, studiu po, për TikTok. Për sa i përket gjanave tjera, s'un ma kalon Aron. Se të thuj që... Po, të pret, e pret, gjana tjera s'ta kaloj, ti the zgjat 5 minuta. Në bashkë një jo, jo, mori, ja kam të jetën. Jo, unë 5 minuta rrena, se unë as 5 jo. Ti the zgjat 5 minuta, jo në të nësë ta kalon një mund të në. Po mirë o burrë, unë të paktën jam i sinqertë Aron. Ti thua ndoshta i zgjat. Po me që ato video si të kanë dalë ty, nuk ma merr mendja si zgjat shumë. Eksitohesh kur më sheh Arush? A shumë në ti pa videot mia Arush? A? A shumë në ti pa videot e mia? Po po i kom parë. Aron mi kanë shu të parit mua. Di se i ke guste të tilla. Bravo Arush. Po ma merr mendja si, jo jo, Aron, merr vesh se baj shaka unë se nuk du me ta ashtu. Mos e rruj o kusho. Jo jo, unë besoj se ato video janë konë të bëm me artifici, a, inteligjencën artificiale. Po sigurt të usë, nuk jam as i madh, jo. S'ka mundësi me, me kanë në origjinale. O Aron, dikur të ka pa shkarku aplikacionin qysh atre edhe na se kena pa di. Hmm? Dikush e ka pas këtë aplikacionin e që bën ke video edhe nëse kena pas. Sigur. Zot, këtë, qa me pyet më, këtë, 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 këtë mos e rujti malli, zot. Pyet, pyet. E. Ty, ty të pëlqen Italia, Aron, a? A e të më bon pyetje serioze për katallë? Jo, jo, seriozisht, me i pas mundësi, ta kishe jetu në Shqipëri, ja, jo, sinqerisht. Po, Jo mundësi, po, me... Kena mundësi, të kam mundësi, edhe me jetu në Shqipëri, më, gjithkush, gjithkush një kam mundësi, se unë s'jam me aftësi të kufizume. O vlla, deshta me thonë me i pas mundësit kështu more, jo, jo Unë kam më mundësit pasha zotën në Shqipni, ku du me jetu në botë, masi jam me orë gjallë, e dreqin e hatë vlla, me shes lekun e jetesën e punoj, po. Nuk menoj se Italia veni më i mirë në botë është për me rrit fëmijë, me eduku fëmijën. Mendon ti? Menoj unë e thash, menimin tem. Me rritë në Zvicër, fëmijët bëhet robot, në Francë bëhet gjys arab, në Gjermani bëhet turk, në Amerikë bëhet ushtar pune, në Shqipni bëhet haram, kështu që mendoj se për menimin tem veni më i mirë me rrit një fëmijë, me eduku e me, me kulturu mrapa pjesën kryesore ke ti n'dorë, mo e, është Italia. Pjesën më, më thonë është veni i mirë për këtë pjesë. Ja, futë, se veni më i mirë me rrit fëmijën është Amerika, Aron. Pa sha flet ma shak, po as, as, a di se ton amerikanë që jetojnë në Amerikë e urrejnë këtë pjesë, më shok, po veni më i mirë Amerika për me bo lek, e me thuj botën, me u bo dikush, po je me rrit fëmijë se s'rritën fëmijët, po i vju së e punë, qysh 12 vjetë shën baba në punë në Amerikë, është veç punë. O Aron, imagjino me t'u bë djali ty në Amerikë pilot luftarak, ja disa milionat e euro e merr apo? Po e marr miliona euro, po nuk ka edukim se do me dhanë fëmijë son o shok, unë fëmijën tem do me eduku, mu kënaq me pak, mos me pretendu shumë, e mos me i mungu asë sene, me jetu, do me thonë një jetë paralele të mrekullueshme, me shiju çdo gjë. Edhe nuk ta jep Amerika, Amerika t'jep lek, o shok. A di se në Amerikë bëjnë tri punë, o, dy punë çdo njeri. Kanë shumë lek. Amerika është vend më i lekut të madh, ama çdo shqiptar që njeh ti bën dy punë në Amerikë. Dy punë. 14 orë ditë punojnë, 15 orë. Okej, bojnë dy punë, o Aron, po Janë të janë ta kanitun për punë, o shok, a është veni, a, a është është a kanitun për punë, o vlla. Në Itali e, është çdo çdo ditë është e shtunë. Edhe e martë është e shtunë këtu. Ah, do me thonë ti duhet me shku, ti rrini të Është një jetë, o Arush. E, në, në qëse ke shku në Angli, thojnë që dilen, shtunë e dil, e, ke tonë për për to. Do që kanë punë si shenjë, thonë javën dilen dhe në bëhen top. Shtunë e dil bëhen, e kthehen në për rrugë e njerëz top bëhen. Që shijojnë veç i ditë një. Në Itali thot bëhen hajduta, është e vërtet. Në Itali bëhen hajduta. Absolutisht, kultura nuk e ka këtë atë mrapa ai do të bësh nëse ke gjak, ku do shkosh? Por, jo, është vendi më i mirë me rrit fëmijë ashtu. Besoj unë. Italia è posto da vivere. No, l'Italia non è un posto da vivere. No. Po, për zotin po. No, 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 Aroni nuk ka kuptuar si gjë nga Italia. Italia është vend si ka ngel, i ka ngel ora 12, veç atë tonë botës. Italia, o Aron, është marrë me najnë për, një muj me ikë. Si shtet ka maru Italia, thuni që duni, është apo tash për mënyrën e jetesës si bëhet jetohet. Është mënyra e jetesës më inteligjencë, më më la ku diun, më e butë edhe njëkohësisht e avancuar me zgjidhja, unë si të kur ka çdo gjë. Po kjo ka flet për veten o njerëz se ky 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 tha më kanë gjujt 1 milion e gjysë euro në TikTok. Po normal që ky në Itali s'punon kurrë. S'ka nevojë me punu. 8.4 milion euro. God bless America, po. Qyshyrë. E vërtet. Po aro, unë pa flas për ata njerëzit që punojnë në ndërtim 13 saat orë burr, nuk është Italia burr. 13 saat për 1700 euro në muaj, ora. Me punu në Amerikë 13 saat, i merr të paktën 5000 euro në muaj, 5000 dollar, 6000. A ka një vend në botë ku një çift me dy fëmijë jeton me një rrogë? Si? A njeh në një vend në një shtet në botë ti ku një çift jeton me një rrogë e me fëmijë? Po pse, në Itali jeton? Jo. Edhe këto merr 1700 euro, po do të punu të dy. Njani me shpenzime, rroga tjetër është kursime. Prandaj mos fol por në vend se edhe në Francë, edhe në Gjermani, e në çdo vend botës, fitimi me shpenzimin duhen të dy, dy vetë një familje me punu. E këtu, du, mjafton një. Edhe këtu. Pra mos shif këtë pjesën sa ka rrogën e ulët, ti shif beneficet si merr prej vendit. Thash, është vend i edukum. Që është vend i edukum? I edukum, është kulturë e mirë, domethënë as nuk gucin, as nuk janë racista, të paktën drejt për drejt ju, as nuk janë përzime me raca tjera, si, si Franca e Gjermania. Franca e Gjermania gjysë për gjysë janë, ti e din. As janë francez, janë gjysë arab, gjysë francez. Në Gjermani gjysë turq, gjysë gjerman. E ka fletë marën, ti, tu janë ka ikun italian për ditë o burrë, se nuk janë knaqun me vendin, as me jetën, as me qeverinë, as me lekë o burrë i dhëmë ti vjen e më flet, flet mirë për Italinë o arën. Unë jam ka Nuk ka mos mirë me rrit fëmijën në vendin shok, se ma pa aftësitë tua për me bën lek, po s'qe i zoti si ban kurrkund në botë. As në Amerikë me të çu ty, as në Norvegji, as në Suedi, as ku do të çojnë në botë ty, nëse s'je i aftë nuk i ban. Nëse je i aftë i ban edhe në Itali edhe në Shqipëri. E di ti se kam bën lek në Shqipëri në 2016 me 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 duhan e me peshk prej Tuzit i bisha në Shkodër. Po Aron, ta bëj një pyetje unë, ta bëj një pyetje ty. Po këta italianët, a i njeh këta tiktokerët italianë të që dalin përditë si fali zot, e çka s'thonë për Italinë, e kanë ikë prej Italie vetë, nuk jetojnë ma, kanë marrë nënshtetësina të huja, a më kupton Aran, a i njeh tiktokerët italianë, a i njeh, a i njeh italianët të që thonë për veten, or italianët thonë turp që jena italianë, bo, ti, ti më fol mirë për Italinë, Aran. Mu më pëlqen thash për me jetu e me rrit fëmijët me një ame. Pëlqen se me rob shpije je në TikTok, se mos t'ishne hi në TikTok ta kallzoj unë se s'ishne as në Itali sot fare. Po jem rrit në në Itali më shok. Si je rrit? Po qysh 3 14 vjeç po për zotin. Po 3-14 vjeç ka majt shteti o shok, pse a mos ke punu ti 3-14 vjeç në Itali? Jo, jo, pra kam punu, për zotin e madh. Sa kam marrë ditën e parë, e në nesër kam shku te daja me lopatë në krah. E pa majt dajt, atë kohë, jo shteti, po dajt e mi. A je kon në Amerikë ndonjëherë? Ha? A je kon në Amerikë ndonjëherë? Jam kanë një natë, po, se di, Dul gjumi mbrapa. Po si e krahason more, si thua Italia, imagjino me kon tashi me pas nënshtetësinë amerikane Oren. Amerika është me. Po pashaportë e fortë okej mor se s'm të thonë as folën për atë pjesë o vlla. Po jo pashaportë mor zotni, i Amerika ka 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 avionin më të fortë në botë që a ke pa ti si e Po s'pun kam unë me avionin më shok se mi shite tonte kres je fiksu te avionat po s'pun kam unë më shok në qoftë se a ka ma falin mu avionin kur shkoj në Amerikë? Qa kam lidhje me avionët e Amerikës, më vlla? Unë të me jashtë me dhonë një tarë me fëmisë, me të bo fëmija, dikush që dhe me thonë me pas një jetë lumtur, me pas një jetë lumtur fëmija jem, një du unë o vlla, se ta shumë për vete, së më dhimet jeta mo. Pa e ki nënshtetësinë italiane, more ti. O qarë, o qarë. Po ti ke thonë s'kom letra, more. Ti, ti, Unë personalisht, personalisht. Pse na ke thonë vjet ti s'kom letra italiane, vlla, më ke thonë ti mu vjet. Po kam ik me ekspulsin 2016 në Arushë e lon 2 vjet burg me bo kam kërku ekspulsin. E kam marrë dhe prap jam tu i bo me emër tjetër. Po lene mu, ta them edhe diçka. Ore, e, okej, more, a ki pashaportën italiane tash 20 vjet në Itali? Pashaportë mor djalë, s'mu ish me pas pashaport kur ke bo burg mor se më lytet e unë. E, Leo burri dhe të arën, se si ti janë 1 milion të huj në Itali që kanë 20 vjet pa ba sen, kanë punu si më nërë me thonë si qeni, ala se kanë marrë nënshtetësinë në për shtetet. Jo, jo, nuk e merr, është vështirë me i marrë, e vërtet. Po pra, në Amerikë është ligji për 5 vjet, ma, jo, me kanë marrë, po Gjermania ka për 5 vjet, Ajush, ajush. Franca ka për 5 vjet. Ajush, që isha të thonën e ty. Pa që mos me pas USA se USA me të huj janë nërtuar, por se s'ka Amerikan. Dhe tanë të huj janë. Mos më pallon pashaporta, zë kishe gëzuar me Amerikë ka kur. Po një gjë tani. Një prindër, unë si e prindër dhe vetë, nuk i jetë dhimet ma jeta vetë, por çdo herë menon për një dhënë një tarë me fëmijë. Edhe thash një tarë me të amël, me një, me një lumturi, Nuk ja jep dot në Amerikë fëmijës tënd se të bëhet fëmija robot veç qofse je shumë i aftë me kujdes do sene me i rrit mirë, bëhet fëmija robot, domethënë robot punë, lek, si qeni, a më kupton, po i harrojnë senet kryesore, s'di si me ta spjegu, po kot me ta spjegu se s'ke me kuptu. Po ti s'e din që Amerika o Aron, Amerika Po s'du mor më shok me dit mor shok po Allah unë pëlqen me shku me nejt 3 vjet në Amerikë me bo lek e marr po jo me jetu thash jo me rrit familje atje s'kam qef me ça kam ni njerëzit që jetojnë aty e spjegojnë Amerikën e bojnë mor shok thon o o vlla. Aron s'ke kuptu asnjë nga Amerika. Amerika është vendi i mundësive. Italianët ikun në Amerikë, gjermanët ikun në Amerikë, francezët ikun në Amerikë. Po, bëhet lek në Amerikë, po, po, se s'më të thonë gjë. Po, mor shok, se jo, Amerika është vendi i mundësive, Amerika është vendi i mundësive. Në Amerikë nuk, nuk degjeneron kush, racizëm nuk ka, aty funksionon ligji, aty funksionon drejtësia, po ke i zoti, Me punu ban lek, po s'ke i zoti del në rrugë. A më kupton, t'jep mundësinë Italia nuk t'jep mundësinë or, Italia nuk t'jep mundësinë more, o shok, nuk t'jep asnjë lloj mundësie Italia me jetu more, se Italia është vend i marum more, Italia është botë e tretë, Italia është botë e tretë, terzo mondo, o Aron. Ke drejt. Inshallah nuk ka të dëgjue ajo dashura jote italiane. Me të dëgjue ajo dashura jote italiane që je tu folë shok, ka më... Ta bëj pyetje, Aron edhe pe marojmë tash këtë muhabet. Tash 20 vjet, tash 20 vjet që je në Itali ti, çfarë ndryshimi ka Italia sot me para 20 vjet që ke ardhur, më thuj mua, ha? Sepse tani, e, jena, ne, sepse në Itali ndryshimi me para 20 vitesh është se jemi në 2025, në atë jena kanë në 2005. Ha, bravo! A u detyrohemi me pranu se në Itali, se dhe unë jam konë para 20 vitesh në Itali, Aron. Po marrë mas 20 vitesh, asnjë lloj ndryshimi nuk ke në Itali, asnjë gja, asnjë gja. Krejt janë që ashtu administrata, zyrat, as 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 zyrat, as kompjutrat s'i kanë ndrru hala more, janë janë në Itali more kompjutrat pa, tash 25, tash 30 vjet more kompjutrat e vjetër more. Janë njëjtat fytyra. Më fal Arush, më fal Arush. A je tu fol për kompjutrat e bixhozit ti, për makinetat? O s'ka ndryshu asnjë send në Itali more, o nuk ka ndryshu more në Itali a ka nejt vend numër o shok or, ça thu Italia është numër një thot. Shka more ku di gja ti, Italia zero me bisht. Italisë ja ka kalu Shqipëria. Është mush Tirana plot italianë re. Është mush Tirana plot italianë re. Shkon Tiranë nëpër qytet ti nëpër qendër shu shef italianë re. Se kanë ardhur. Kanë ardhur me bo dhomë, kanë ardhur me bo dhomë. Çfarë dhomësh more po vijnë me bo dhomë të me bo biznese me bo tëna se s'i len Italia me me marr frymë këtu more. Italia është vend komunist re. Italia është vendi që të myt me taksa re. Italia është që vendi që të merr shpirtin re. Të ven lakun në fyt re. Taksat i ka të nalta me të vërtetë. Po ky Aroni u ka flet për veti se kjo në tik tok i kanë gjujt njerëzit i ka gjujt Fekreti 300 mij euro e i ka gjujt tjetri edhe 300 mij tjera i ka gjujt tjetri edhe 400 mij ky u bë milioner në tik tok. Shife më të drejtë, kur e menon shumë po. Po është po tani kam kam një pyetje o Arush, se çka kanë gjujt, çka çka ka gjujt Fekreti e tjetri e tjetri e di se sa kanë gjujt. Po pyetja jem është, a kanë me më gjujt ma o vlla, se tash kam nevojë prap. Kjo është pyetja jem, a do të më gjujnë prap apo po? Tash i rëndësi ka me kanë është tash, Aron, ke dalë prej burgu, qetësohu herë, flej mirë, flej rehat, pusho, a mu më qetësoje trunin. Për mendimin tem u deshke me nejt një javë masi ke dalë pa hi fare. Kam nejt nja dy tri ditë. Ha, se tashi s'po të del koha as me mu qetësu ke shpia vlla, se ky TikToku. A po më gjujnë ma Arush tash kjo ishte pyetja eme. Me qa? A do të më gjujnë ma gifte o vlla? Se besoj si po, besoj si po. Shoqnia e ki, e ki farë shoqnie, e ki, ndoshta s'i ki 100% as ti, se s'i man kërkush, po. Besoj si ki rrënjët e forta në TikTok. Besoj. Ha? Besoj se e ki edhe nivelin 40 tash Aron, mos u tall, mos si mu tall. Po çka ka lidhje niveli jam, më borsa me po, gifte. Po, se ke respektu njerëzit, kanë respektu, të respektojnë, e kjo është shoqnia, po. Bravo. Ke drejt. Qa tatuazhe ke bo, s'ta shoh ki pas, Aron? S'kam bo tatuazhe mo qysh se më kanë 18 vjeç, 19 vjeç, veç me mujt me hek të na. Jo more, a, pas e fanelën Gucci e. Ha. Jo, s'është Gucci. A, coveri. Enrico Kogri, o më shtrejt se Gucci, o njerëz. Qa usha. Thuj njerëzve mos gjujnë sa është bluzë është ajo. Po ara, ne e bojmë vendidim tash me shty qat bluzë, unë qit bluzë. Po s'kam ba dënime kurrë, to s'ka fande, s'kam ba dënime kurrë Arush e m'duket 99% det, det se më ka bëjnë. Hajde pra, a bojmë një dënim fort, Aron. Me çka? Ku ka një litër ujë, pe pi unë, ti me më çu një lanë. Mund me gjujt lanë për me pi ujë? Po vlla, pije ti, po t'i gjuj unë me rob shpije, s'e më thanë. O, po okej, se po pi ujë. A? Po pi unë ujë po huma. Jo se më merr lojë, më shiko se po më lënë. Po që të thonë aty? Po nuk ka dënim me pi ujë, burrë, Aron. Si be? Që ma lype pra? Jo, unë s'ta lypa, inshallah, jo. Aron, nuk ka të merr gjumi. Ika Arush edhe une, po shkoj ha buke, po e pushoj pak e. Hajde me hi më vonë, hajde, shko futja gjumë mirë. Po besoj se po, edhe mund të futet prap baba. Hajde, ciao Aron, respekt. A po për çka? Ha? A po le marrë lojën, o vlla, edhe për çka po? Mbaroj loja, mbaroj se ma hape gojën edhe mu tash. Erdhën. I qe flokët Aroni, thot. Jo më Aroni nuk i qe flokët. Ja, Aroni nuk ka bërë bërshëm. Hajde Aron se po shina, respekt.